Përshëndetje për gjithë ju të pranishëm. Kudo që gjendeni, jam si në shtëpinë time. Dashnjora ime shumë e re, e zemra ime të dashuron. O fama, o perëndi. Privilegj është për mua që unë sonte të jem këtu. Ftoj me skin Lonin. Loni, po në qofë se ne i fikim dritat, a kishe pa me syze marrë në ullë këtu? Bitët e këngëve t'juve i bëni vetë, apo jo? I bëj vetë se unë t'y të dua. I shalom, keni kuptu se... Këni bëjmë një shumë të mirë. Dridhësha e tëra, si Filip, në Tiranë. Live. Këndoj një urim për Endritin. Shumë urime! Shqipërin e dua se jam shqipëtar, Kosovën e dua se jam kosovar. Kamera, mund ta fokusoj? Okej, okay, a banë mos ilë kështu atër. Qatën të shprej meje, se jetë ime pa të zgjen kuptim. Ftojmë Lapinot Regjen Notin. Fajmë dhe të shumë. Macchiato Band, a e din se sa të duan. Edhe umetën të hangrë nuk është punë me ungi. Pa e pas daj, pa e pas aq, ka dhënë jetën për Kosovën. Humorist mjaftin johor. Ka dhe zmira, po e? Burat nuk pëlshojnë rend. Muzika nuk një nacionalizm, a më bëjnë vesh, apo... Shqip. Apet. E, ju tret pristreni, o mori shkoder, këndet karuan gjati jetë, tete, na u apilajimi, o a i mërë tete. Një javë për para 10 balona, a u? A e din, a e din. Numër telefonit 00-pik-pik-pik-pik. Êshtë kënaqësi dhe ndërë dhe privilegj për mua. Diaspora Show, dërë në shtator, miro pafshe.